Kisha lut vetëm Taljani, i lutëm. Kisha lutëm, turpo. Pauz një moment, ju lutëm, turpo. Avash, dëgja, sigurimi, kush ju ta me ju lutëm, dili jashtë sigurimi, dili jashtë shpejt. Dëgja. Ej, olë. Sigurimi, dili jashtë, pauz. Aktualisht ne jemi në një krizë politike, parlamentare dhe është evidente se skena politike është bllokuar, jeta politike është bllokuar, pasi kemi dy kërkesa që janë krejtësisht e papërputhshme të pozitës dhe opozitës. Prandaj edhe kjo gjendje, ky hendek do të vazhdojë edhe për një kohë, sepse nuk ka asnjë indikacion se qoftë pozita apo opozita ka ndonjë tendencë për ta zvogluar këtë dallim dhe për të gjetur ndonjë dalje nga kriza. Në krahasimit me krizën e vitit të kaluar, mund të ndodhë një gjë e tillë, mirë po nuk besoj se do të zgjatet atë shumë. Pra, periudhat e cila është para nesh është jashtëzakonisht e rëndësishme për projekte ndërkombëtare siç janë gjykata speciale dhe fillimi i aplikimit të marrëveshjeve të Brukselit, prandaj edhe unë nuk besoj se bashkia ndërkombëtare do të lejoj spektrin politik kosovar që ashtu siç di ai të merret me spektakle politike dhe në fund të vendos ashtu siç thot Brukseli apo Washingtoni. Pra mendoj se në këtë kohë, kjo është një kohë jashtëzakonisht e papërshtatshme për opozitën që ta bëjë një gjë të tillë, sepse po them presioni i ndërkombëtarëve pritet të jetë shumë i madh. Në seancat të tjera plenare është paralajmëruar që nuk do të ketë pjesëmarrje, por këto janë vetëm paralajmërime dhe nuk e dim nëse do të ketë bllokim të punës së kuvendit. Konstatoj që është pak herë që të vinë në këtë konstatim që ka blokadë ose që është diçka e ngjashme si blokada 6 mujore që kemi pas në fillim të konstruimit të kuvendit. Por nëse opozita vazhdon të bojkotojë punën e kuvendit dhe tentoj ta bllokojë, atëherë ka masa të cilat janë parapara me rregullorin e punës së kuvendit dhe besoj që kryesia do t'i vënë në funksion që një prej tyre është nëse deputetët nuk nënshkruhen dhe nuk marrin pjesë për 6 muaj radhazim në mbledhjet e kuvendit të Kosovës, atëherë atyre s'ka dhënë mandati dhe zaventohen me deputet të tjerë brenda listës së njëjtë të subjekte politike, që gjithashtu pastaj pritet se do ta bojkotonin njëjtë si kolegët e tyre, si një masë me njëhershme që mund të mirët, nëse bllokohet fizikisht puna e kuvendit të Kosovës, atëherë duhet që policia e kuvendit të intervenojë dhe ta lirojë hapësinën e mbajtjes së seancave plenare. Pa u tërhequr në nënshkrimin nga zajednica e Mustafës me Serbinë e Vučićit, nuk mund të ketë as kuvend të Republikës. Neve na gjymtohet shtetësia me atë zajednicë dhe parakusht që kuvendi i Republikës të jetë për një mend, siç e ka emrin, është që paraprakisht të tërhiqet në nënshkrimi i tillë dhe të krijohen kushtet që në një shteg të ri, në një orientim të ri, të përparojmë edhe sa i përket demokratizimit të drejtësisë, edhe sa i përket zhvillimit mbrojtjes së sigurisë, konkretisht forcave të armatosura të Kosovës. Me zajednicë në Kosovë, forcat e armatosura të Kosovës nuk do të mund të jenë të Kosovës, edhe nëse janë forcat armatosura.